Mua më kujtohet profesori im i Italis, një nga pionerët e mjekësisë urgjencës, që thoshte, qofse një person është inkoshent, por që merr frym dhe ka prus, do të bësh tre gjëra. Do të bësh një glukozata të përqendruar, 33-40%, një narkan dhe një aneksate, që janë. Glukoza është për diabetikët, ato i shkojnë në hipoglicemi, ti japi një klinik si kur ka një AVC, si kur ka një iktus, okay. Dhe ti glukoza 33% është një sheqer i përqendruar, mm-hmm. që e ja vendos në vend dhe brenda pak sekondash personi zgjohet. Në qoftë se është në overdoz nga heroina ose nga familja e morfinave dhe opiacet në përgjithësi, është antidoti asaj droge. I sposton nga receptor dhe personi zgjohet. Dhe në qoftë se është intoksikacion nga benzodiazepinat, që ka një përdorim shumë të madh në popullat, dhe ke marrë një mbidoz që t'i jep inkoshencës, sonorencën, duke bërë një aneksate. Antidoti i benzodiazepina, personi zgjohet. Në qoftë se nuk zgjohet me këto tre gjëra, sigurisht që ka një shkak organik, që ka një sëmundje të mtejshme. Kështu që në të gjitha këto situacione, ne i kemi parasysh të gjitha këto që ndodhin dhe i japim përgjigjen qytetarit, por ajo që vëre shumë herë, sidomos këto e din më mirë nga mua se janë çdo ditë tani tek njësia koordinimit, është dërgo ambulancën, nuk jam mjeku, nuk e di. Për shkak qytetarit duhet të jap informacion, se do të kuptoj që nuk vin personi që flet me ty. Dhe shumë herë ne çfarë ndodh kur është dikujt, mjeku ose infermieri që ka thirrjen që po vlerëson atë në moment, i jep sinjal, ndërkohë menaxhimi dhe menaxhimi është në të njëjtin sistem, i secili ka tre monitorë të vet përpara. Ko dikush e nis ekipin ndërkohë që unë vazhdoj e flas, bëj vlerësim akoma. Pra sa më shumë informacion të kemi ne, aq më të mirë do të ketë përgjigjen qytetari në vendngjarje. Jemi në fund të pjesës, do dua shkurt. Si je ndjerë në momentin që rastet janë për ditë dhe me sigurin memorien tënde ka plot dhe kjo kthe dhe në një eksperiencë që ti jesh akoma dhe më mirë, akoma dhe më profesionist. Duke e par pak edhe në aspektin njerëzor, çfar ndjen në momentin që dikush që po ndihmon e ka humbur jetën? Në momentin që ti të demotivon kjo apo ti vazhdon të nxisësh vetbesimin që për momentin sa po mbaron pjesën që i ke dhënë ndihmë dhe shiko që ti s'po rikthe dot në jetë, është ajo pjesa e demotivimit që thua, shiko, unë s'arrita dot, s'po bëj dot këtë, çka kam bërë gabim. Po në një moment të dytë, pasi të e shikon dhe e vlerëson, thua, ok, ky për momentin ka ndruar jetë, unë bëra të gjitha që kisha për t'i dhënë mundësin, ndihmën e parë, po do jetë dhe ndihma ime do jetë e nevojshme për dikë tjetër që do ketë nevojë dhe mund ta rikthej si dihet, mund ta rikthej në jetë pas gjithë ndihmës që mund t'i jap. Dhe si ndjehesh kur dikush rikthehet në jetë pas ndihmës tënde? Është diçka e pashpjegueshme, është një adrenalinë, një kënaqësi e madhe. Edhe ti të ngele gjithmonë në memorien që thua, shikoj unë e riktheva, është një kënaqësi që jep familjarëve të pacientit, është ajo ndjesia që të gjithë familjarët të vinë të falenderojnë, faleminderit që ma riktheve në jetë përsëri dhe i dhe një mundësi të dytë që të vazhdoj për jetën dhe ta shikoj më mirë këtë pjesën e jetës okay. e kam. Faleminderit. Një këshill të gjithë atyre familjarëve që marrin dhe telefonojnë për një urgjencë. E para është jo vetëm për familjarin, po edhe për vetë pacientin që mos të neglizhojnë, siç e tha dhe doktori në momentin e parë që kanë simptoma, të marrin qoftë edhe për të pyetur, për të këshilluar te njësia e koordinimit që janë simptoma serioze, kam nevojë për ambulancë apo jo. E dyta është për personat që janë afër me një person që mund të jetë i pamundur për të ndihmuar veten e tij, të mos hezitojnë të japin ndihmën e parë, të dëgjojnë, ne e orientojmë nga telefoni dhe ata të veprojnë, sepse në fund fundit dy duar në vendngjarje në momentin e parë janë shumë të rëndësishme. Janë shumë të vlefshme. Faleminderit. Ajo që pam doktor, tek disa nga diapozitivat, e para është klesidra, maci kohës, sepse qeliza cerebrale ka një rezistencë 4-6 minuta pa oksigjen. 6-10 minuta fillon dëmtohet. Sa pak, doktor. 6-10 minuta dëmtohet dhe mbas 10 minutash bëhen të pakthyeshme, që do të thotë personi mund të kthehet në jetë, por nuk do të zgjohet ndonjëherë, do të ngelet në koma. Prandaj ne themi që dy duar, sepse ato 5 litra gjak që ka pacienti, kanë një autonomi disa minutash. Dhe në qoftë se dikush vë duar dhe të shtypi gjoksin, ka apo s'ka trajnim, eksperiencë, nuk ka rëndësi, ja themi nëse si të veproj, në kohën që shkon ekipi, marrim rasti që mbas 2-3 minutash që ka ndodhur, dikush vë duar në gjoks, e blem kohën, aty ka ngelë 3 minuti. Qofse personi do të sëmundja dhe trajtimi do të kthehet në jetë, është e sigurt që do të zgjohet. Pra, imagjinoni llojin e jetës dhe
ndofta tek ato diapozitat unë kisha vendosur edhe dy skenar, dy raste arresti në sport. Një ku nuk bëhet asnjë gjë dhe unë mbet jetën, dhe tjetrin e njëjta skenë ku bëhet masazhi, deprim dhe kthehet në jetë. Për t'i dhënë rëndësi këtyre dy duarve, doktor, për të gjithë që na ndjekin, do ishte ndoshta një moment ku ne të sensibilizonim gjitha strukturat vendimmarrëse për të krijuar ato në rrugë në Tiranë, në qytetet e tjera, në qendër, për të krijuar grupe pune vullnetarësh, profesionistësh, për të treguar, për të dhënë këtë ndihmën e parë, atë vendosjen e dy duarve, edhe në qoftë se këto dy duar nuk janë ato të profesionistit. Ajo është shumë e rëndësishme, është një gjë që ne si qendër kombëtare e kemi bërë në masë në këto vite, sidomos ditën e urgjencës, po sidomos edhe gjatë verës kemi qenë nëpër plazhe me vite të tëra duke treguar si trajtohet arritja kardiake, mbytyje dhe kështu me radhë, por çdo iniciativë e tillë ku shpërndarja e këtij informacioni të dhënies ndihmës së parë është shumë e rëndësishme, sa më shumë njerëz të informuar aq më të lehtë kemi në punën, sepse sigurisht nëse gjen një person në arrest që nuk e di prej sa kohë është ka shkuar dhe edhe mund ta rikuperosh, që nuk do të zgjohet kurrë, edhe për ne nuk është thjesht të kthesh një jetë, një person që do ta lësh në koma gjithë jetën. Pra janë shumë gjëra që, por ajo që unë u them gjithmonë që nga kurset e fillimit kemi filluar deri sot dhe të dy Sinuiu dhe Dajlinda janë edhe instruktor, do t'i shikoni së shpejti edhe me motor se janë të dy profesionistë shumë të mirë. Themi gjithmonë që kur të marrësh arrestin e parë, kur të bësh lindjen e parë, kur të bësh traumën e parë dhe ta shofësh personin mbas kaq kohë të takohet me ty, nuk ka pagesë më të madhe dhe një shpërblim, nuk ka çmim. Dhe kur të ndodhin këto, sa herë që merr një mision thua, arrest është për t'u habit, po ne na ndodh, për shembull kur vjen një kod di kuq, hajde të vijemi çik në praktik më një herë. Ndërkohë që pacienti shkreti me kodin e kuq rrezikon jetën, ne na duket diçka adrenalinike që do vete do ta shpëtoj, do ta kthejmë. Dhe besimi është një gjë shumë e rëndësishme edhe për ne profesionistët. Shumë faleminderit, ishte një bisedë realisht informuese, motivuese, edhe shpresë dhënëse. Unë zakonisht në këtë program e vë veten jo në rolin e drejtuesës programit, por në rolin e pacientit, të atij që realisht ka nevojë dhe duke ju pasur kaq afër doktor këshillat tuaja edhe atë besimin që jepni, shpresoj shumë që edhe publiku ta ketë ndjerë njësoj, të ketë marrë informacion mjaftueshëm dhe të japë rëndësi atyre duarve të veta që ka, sepse në çdo moment mund të jenë një ndihmë për dikë. Qëndroni me ne, ka publicitet në pjesën e tretë të programit, përsëri këshilla dhe njoftimet e rëndësishme për ju, për shëndetin tuaj.